Pyet që bëra unë këtë provokative, po ti ishit një tip ministër arsimi. Çfarë do bënit? Si u përgjigjet? Unë e para ndryshimin ligjit për arsimin e lartë. Tani problemi që ka arsimi sot në Shqipëri është nuk di çfarë thuash më para. Dhe studentët që kishin njërën nga prindërit invalid, apo njërën nga prindërit që ishin aftësit kufizuara, përfiton dhe direkt zgritje nga tarifa. Tani me ndryshimet e 2019, do të kesh 2 nga prindërit invalid. Që... Ibja mundësime shumë studentëve që kanë familjet në nevoj dhe njëve në ekonomikë. Rritjen e financimit për studentët që rinë nga familjen e nevoj. Emigrant, në ka mundësi për e familjen e familje. Konvitet. Ato janë në gjenje katastrofale. Pe dushe për 300 persona. Po, për 300 persona të presësh në radhë aty. Unë vi nga Dibra, edhe kur erdha në fillim të Tiranë, erdha në atë Tiranën e mundësive shumë të mëdha, por nuk e zgjidha kështu, ishte një Tiranë super e vështirë. Punoj pas shkollës. Punoj fast food. Kur fikim që edhe nëpërmjet punës, po edhe mësime që ta kemi mesatarin për vitin tjetër. Këtë pjesën e praktikave vuajm të gjithë studentët. Sigurisht në çdo situatë ministri do të motivoja një politikave, programe dhe incentive që të gjitha ata eksperjenca që ata tashmë kanë marrë jashtë shtetit të vinë dhe të investojnë në Shqipëri. Para kusht, arritur financimin asgjë sa. Dyshimi i ligjit për arsimin e lartë, futja e sistemit të trajnimit dual me rritjen e praktikës dhe me praktikën me fund të studimeve. Këto janë tre hapa konkret, sigurisht Dani është më i detajuar, të cilët e sjellin arsimin e lartë shqiptar në parametra europiane. Patjetër, ti japim një hof. Nuk mund të rrihet kështu. Në qytetarë janë lodhur, të gjithë po kërkojnë një shpresë diçka për ndryshuar, sepse shpresa për ndryshim jeni ju. Gjendja është ju jeni shpresa për ndryshim. Ne kemi zgjedhur të qëndrojmë këtu edhe të diskutojmë. Falenderoj shumë, me zemër. Ditë të mbarë, mirë takofshi.